Lidhem tani me Leonida Musajin për detajet e plagosjes në Shijak. Leonida, si raportohet gjendja shëndetësore e plagosurit në këto momente dhe çfarë dim për autorin? Si bora të përshëndes, Ardian Qyrbja, 50 vjeçari, i cili u qëllua mbrëmjen e djeshme në lagjen popullore të qytetit të Shijakut, ndodhet në kujdesin e mjekëve, në kujdesin intensiv të mjekëve, pasi ka marrë tre plumba në pjesën e sipërme të trupit, të dy prej tyre, një në bark, një në ije dhe një tjetër afër zemrës, çka i ka shkaktuar plagë shumë të rënda dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën. Arma e cila është përdorur me këtë ngjarje është një 38 me mundësi, pistolet 38 me mundësi, një armë shumë e fuqishme krahasuar me pistoletat e tjera klasike dhe për këtë arsye ka marrë plak shumë të rënda 50 vjeçari pas kundër thashë dhe fat më parë tre plumba kanë poshtuar trupin e tij, dy prej të cilëve në pjesën e bardhë dhe një në aposi të zëmër. Për sa i përket autorit të këtij ngjarje, shteta si të Erdis Hoxha, 38 vjeç, Morgina Dibra, dhe i vendosur prej disa dekadash në qytetin e Shijakut me banim, ndodhet ende në kërkim policor. Policia ka ngritur pozbloqe në rrugë të ndryshme të qytetit të Shijakut, në hyrjet të qytetit të Durrësit, por edhe në superstradën Durrës Tiranë me qëllim për të pikasur dhe më pas të vënë pranga 38 vjeçarin si autor të këtij ngjarje të rëndë të ndodhur në vendin e djeshme në qytetin e Shijakut. Megjithatë, pavarësisht të përpjekjeve të shumta të policisë, ende nuk është bërë mundur arrestimi i 38 vjeçarit autorit të këtij ngjarje të rëndë. 38 vjeçarit kanë qëlluar në ngjarje Ardian Qyrbje, 50 vjeçarit për motive krejtësisht banale në bashkëshortes së tij dhe të fëmijëve të tij, të cilët ndodheshin të panishëm në vendin e ngjarjes dhe pikërisht në momentin kur 38 vjeçari ka qëlluar me tre plumba 50 vjeçari. Ka qenë pikërisht bashkëshortja e këtij fundit të 50 vjeçarit Qyrbje, e cila i ka kërkuar autorit që të mos fillonte më pas detajet e të vdekur. Megjithatë, plagët kanë qenë shumë të rënda, janë transportuar në urgjencë drejt spitalit rajonal të Durrësit, atje ku po mbahet në mjekim intensiv të mbrojtjes të përbardha, por edhe nuk ka një siguri në të ka kaluar gjendje kritike apo jo. Presim orë të vazhdim. Leonida, të përbardha nuk janë sikur për moment. Kur flasim për motive banale, më konkretisht, për çfarë kemi fjalën? Si ka nisur zanafilla e këtij konflikti të çastit? Zanafilla e këtij konflikti të çastit ka nisur pikërisht në pazarin e qytetit të Shijakut, atje ku dy personazhet, dy Ardian Qyrbja dhe Erdis Hoxha, kanë qenë në shoqërinë edhe të personave të tjerë. Janë persona që një njëri me njëri tjetrin, pasi qyteti Shijakut është një qytet i vogël dhe për këtë arsye të gjithë banorët pothuajse njihen me njëri tjetrin dhe kanë nisur një konflikt me tyre, kush e ti, kush e mund. Konflikti i cili ka degraduar më vonë edhe me pyetje të ndërsjeta, por është menduar se do të cilohet deri këtu. Në momentet që Ardian Qyrbja është larguar drejt të banesës të tij, në këtë moment është larguar dhe Erdis Hoxha, 38 vjeçari, i cili ka shkuar në shtëpi, ka marrë pistoletën dhe ka dalë përpara, ku ka nisur një tjetër debat të ashpër me thyerjen në net dhe pasi situata ka riagravuar sërish. Pra, për ta kuptuar më Leonida, për ta kuptuar më tepër dinamikën e kësaj ngjarje, dhe ashi çastit nuk paska qenë për sa kohë autori plagosjes pas përfundimit të sherrit të konfliktit që kanë pasur verbal me njëri tjetrin, ka shkuar në shtëpi, ka marr armën e zjarrit apo jo? Po, dhe ka pritur në afërsi të banesës së tij. Dhe i ka përprit, aha. I ka përprit në një farë mënyre, por ka qenë edhe familjarët e tij në atë moment që janë ndodhur në vendin e ngjarjes, sërish ka riagravuar situata dhe është tensionuar, ku Ardian Qyrbja i është kthyer me fjalë ofenduese, ndërkohë që Erdis Hoxha, 38 vjeçar, në këtë moment ka nxjerr pistoletën dhe ka qelluar tre herë në drejtim të tij në distancë fare o vogël, ku kundërshtatë ka pasur pak pistoleta, një pistolet shumë e fuqishme, është një pistolet 38 me mundësi, quhet është një pistolet teke pruse, dhe temë në i farë mënyre, pasi shumë herë më fort dhe më fuqishme se sa pistoletat normale. Tani më thuaj, nga ana informacioneve të policisë, po edhe çfarë ke mundur të komunikosh me banorët, me qënë se mëtej, që është një zonë e vogël dhe thuaj se njerëzit njën të gjithë me njëri tjetërin, këta dy persona, si njëshin në komunitet, kanë qënë problematik?
Jo, Ardian Çyrbi është një 50 vjeçar, familjar, i rregull, ka një biznes të tij në zonën e Shijakut, ku merret me tregti automjetësh, ndërkohë që personi tjetër e vit sot është një person i cili është i papun problematik, por jo në nivele shumë përfshin në banda kriminale. Pra është një personazh jo shumë i njohur për policinë. Dhe diçka të fundi, Leonida, kanë mundur të bisedojë policia, autoritetet me familjarët që ndoshta mund të kenë dijenisë për nga mund t'i drejtuar apo strehuar Elvis Hodo dhe për të pasur negociata për ta dorëzuar atë në polici? Absolutisht po, i ka kërkuar familjarëve të tij që në mbrëmjen e djeshme që të ketë një komunikim të lidhur me Elvis Hodon dhe që ai të dorëzohet pranë autoriteteve të policisë të rendit. Megjithatë, edhe familjarët nuk kanë mundur sipas policisë që të lidhen nëpërmjet telefonit me tafën e tyre, me familjarën e tyre, e di sot që është ndërtisht dhe autori kanë ngjarje të rënd. Vetë person që gjendja shëndetore e Ardian Çyrbe të 50 vjeçarit të përmirësohet, por gjendja e bardha ende nuk ka qenë fjalë në sa i e ka kaluar gjendja kritike apo jo. Leonida, faleminderit për këtë raportim dhe nëse ka detaje të reja, do të rilidhemi sërish bashkë. Kishte diçka për të shtuar? Po, do të jenë orët në vazhdim vendimtare për gjendjen shëndetore të 50 vjeçarit. Që ne të besojmë dhe urojmë që t'ja dalim me sukses. Absolutisht, po, bashkohem me ty. Faleminderit, Leonida.